Rreth 30.700 maturant do t'i nështrohen tre provimeve të detyrueshme, ku përfshihet edhe gjuha e huaj. Ndryshe nga viti i kaluar, provimi anglishtes nuk do të jetë një niveli fillestar, por më i vështirë. Ky është një prej ndryshimeve që Ministria e Arsimit ka bërë në maturën shtetërore të këtij viti. Kemi disa ndryshime që them që shumë shpejt në rregullore do t'i bëjmë dije që lidhen me mënyrën e mekanizmit apo me mënyrën e procedurave të provimeve, sidomos të provimit të gjuhës huaj që dhe si vjet ju ula në këtë nivel, pra ula në nivelin të mos ndikojnë pikët, në mënyrë që për ta ruajtur deri në fund fashën edhe të atyre maturantëve të cilët nuk kanë arritur të marrin standardin më të mirë të mundshëm në sistem. Rezultati i provimit të gjuhës nuk do të penalizojë në notë, por do të përgatis nxënësit për ndryshimet në sistemin arsimor që do të bëhen në 2016-ën. Jam e bindur që si vjet procesi do jetë shumë i mirë dhe besoj që edhe në aspekt të gjuhës huaj mendojmë të bëjmë një proces të dedikuar, po do t'ja bëjmë dije në momentin që do ta vendosim se çfarë do t'i japim shanse që maturantët jo vetëm të japin gjuhën, por të ketë edhe përfitime të tjera. Për herë të parë provimi i gjuhës së huaj u bë detyrueshëm për maturantët vitin e kaluar.